Dëmtimi i urës së vjetër të Bunës është kthyer në një makth për banorët e lagjes Iliria. Ata kërkojnë nga Bashkia Shkodër të ndërhyjë menjëherë për riparimin e saj, pasi kalimi në këtë urë, sidomos gjatë natës, është kthyer në një rrezik serioz për jetën e tyre. Ura është këndar krejt. Domethënë, mram ka dalë gjallë për komunale, kanë këtu amen. Se dalin turin tret. Tu nuk bëhet fjalë më u vetëm na. Tu bëhet fjalë që kanë ton shkodra. Tu do më bë problematike malle. Problemale. Se nuk ka vetëm për rruga jon. Ura është e re, për bukurinë e Zotit, por këtu është taman urtë e vjetër. Kja duhet më mua si muze, dhe se ne dalim natën punë. Shumica punën në komunale, bin grop, vriten, e nuk kanë mundësi. Ka pasur dhe rasë që ndërë? Kanë ra fmit, ne kanë ra fmit, kanë ra fmit e shkojtora me kanë ra grot me bicikleta. Tanë kune është ki ura, është, me vesh me rregulluarin. Spa, vesh e për atë urë se bin tani është i thëjnë kamët, që asë të mërë atë, është ura për në të kretë. Unë i pojë si kam rabet me aty, se kam të i kamët. Kërë që janë ta grobët e mua janë të sësit, nuk shikohet natën hish. Që unë vinë një të nasë, dytë nasë, një si qak më kërë se bimë grobë, se janë tonë tonë bira, që tonë kënë një si ka në qyri, se s'ke ka kalan. Po gjithashtu mungesa e ujit të pishëm është një tjetër problem me të cilin përballen banorët e kësaj lagje, ku prej 25 vitesh detyrohen të konsumojnë ujin e lumit Buna. Ujin e pishëm kena që do të them me pompë që e bëjmë na e kena bavë, kena bosh shmimë të urna. Bun, ta sa vjet uj bunë ti. Se s'kena do të them me çamë bu. E rrezikshëm është normale se ta fëkalit të Shkodrës do të them këtu po shbin. Na e pim. Se s'kena ku të marrëm ujin. Kjo në dëma tha me të ujtë lamë, të ujtë shplamë, dëma thanë, ma to do të qëmë shkollë të mitë pa tjetër se të mjetë do të nërohen, ja të ujtë pimë se s'kja ku të marrën. Ujtë bune, që pimë tjetër, ju shojë në rritë, tu kena lejtë, tu kena rritë, i kja është mundësi dhe jonë. Rëziku, ku e dim në mëj, ba me shumë e vizitu, dy se rëzik dolin, i shalë në rënë zëtë. Edhe pse shumë pranë qytetit të Shkodrës, kjo lagje është lënë në arrest të plot nga institucionet përgjegjëse. I vetmi interesim për ta dhe premtime pa fund mbahen në fushata zgjedhore duke kërkuar në këmbim votën e tyre.